cinizëm, sepse kam përshtypjen që gjithë kjo gjë është lehtësuar për shkak se Sali Berisha nuk është më fizikisht në selinë e Partisë Demokratike. Jo më larg se sa dje ne te Panorama, kokën e lajmit të kësaj gjëje e bëm në këtë mënyrë. Tani që Sali Berisha ndodhet i ngujuar në arrest shtëpie, Gazmend Bardhi, Agron Gjekmarka dhe të tërë anëtarët e grupit parlamentar demokrat që kanë pasur probleme me Berishën non grata në kryet PD-s, janë rikthyer sot selinë qendrore të partisë për mbledhjen e radhës së tyre të vështirë. Pra duket ose është cinike ta thuash në këtë mënyrë, por është real politik, është faktike. Pse? Gazmend Bardhin e kanë pyetur vazhdimisht edhe dje edhe e pyesin vazhdimisht ai një Sali Berishën si kryetar të Partisë Demokratike. Tani, po ta shohësh me pak ftohtësi, me cinizëm, që e si duash, po unë mendoj që është thjesht ftohtësi, realitet politik, të qenit e Zotit Berisha i arrestuar, i ka lehtësuar gjërat për të tërë, përfshirë dhe ndosh, përfshirë dhe atë vetë. Ka lehtësuar bashkimin, rikthimin fizik, dje më bëri përshtypje, media pran opozitës, dhe janë të rralla mediat pran opozitës, transmetonin drejt për së drejti mbritjen e Gazmend Bardhit, i cili doli nga Mercedesi vetë me Agron Gjekmarkën, ngjiti shkallët, i filmuar, do më thënë kishte një lloj doze, ta quhet teatralitet, jo, sepse nuk ishte e shtirur, duhet ishte e sinqertë. Domethënë kjo ide. Pse nuk ka ndodhur kjo me Zotin Berisha kur ka qenë? Jo, s'më, domethënë po jo në arrest shtëpie? Po s'kan ardhur ata, ata kishin që nga 8-8-8-9. Jo, e kam fjallin tek mediat, i kemi ndjekur edhe Zotin Berisha. Jo, e kam fjallin tek vajtja e Gazmend Bardhit dhe Agron Gjekmarka dhe gjithë tjerëve në selinë e Partisë Demokratike, pra lajmi ishte rikthimi tyre në shpinë e demokratëve, kjo ishte. Dhe kjo më bëri përshtypje, pra gjithë kjo lloj rëndësi që ishte dhën transmetimi drejt për drejt gjitha, më bëri përshtypje për faktin që ndoshta ka njerëz që e besojnë dhe ndoshta mund të ketë një lloj impakti që demokratët tani po bashkohen. Por ti nuk e beson këtë gjë. Po më mund të bashkohen, po un prapë mendoj që kjo gjë ndoshta do të kishte qenë e pamundur nëse Sali Berisha do të kishte qenë atje. Prandaj them që kjo ka lehtësuar këtë gjë një e para. E dyta, mendoj unë që duke qenë në arrest shtëpie se ne ku po shkon Sali Berisha? Sali Berisha po shkon në humbjen e mandatit të tij si deputet. Këtë tani më artikulojnë edhe avokatët e tij, avokatërit e tij, nuk e thonin deri në fillim, derisa edhe apeli hodhi poshtë kërkesën për të rikthyer në parlament. Shpresonin tek apeli ndaj. Kështu që Sali Berisha përmes arrestimit po dëmtohet politikisht ose po bëhet po i pamundsohet të qenit aktiv në politikë, të paktën në politikën e parlamentit, në selinë e partisë etj etj. Kështu që dhe kjo mund të ngjajë dhe kjo prapë cinike thënë me kështu po është ndoshta alibia më e mirë për të në 2025-ën, nëse nuk fiton zgjedhjet, të thotë ja, unë nuk i mora sepse isha në shtëpi, se nuk më lase, nuk dola, se na e dëmtuan opozitën etj etj. Kështu që Sali Berisha mund të ketë alibin e tij për 2025-ën në rast se demokratët nuk humbin. Të tjerët kanë alibin, pavarësisht se ka kritikë edhe këtu brenda edhe le të themi shtëpisë tonë mediatike, po diskutoja me një koleg, jo po bën mirë, jo po çfarë kanë thënë për Berishën, jo po si u kthyen, jo po i thash pushtë realit politik, më nuk është Sali Berisha atje. Politika nuk ka morale, ka treguar ti që ta përball, nuk e kanë më Sali Berishën përball, kanë përball Flamunokun, kanë përball Erd Blykbashin etj etj. Tani kur vjen puna që do shkojnë në 2025-ën, do pastaj mos harro një gjë që ta kthyta kam thënë për herë të parë, shumë kohë më parë. Unë mendoj që Gazmend Bardhi nuk është rastësisht as kryetar grupi, mos më diq pyetjen e radhës. As i afruar. Mendon që Zoti Bardhi është një nga figurat që mund të